Qendra Shëndetësore e Bushtricës në Kukës është pajisur së fundi me një autoambulancë të re, që është dhuruar nga dy vëllezër emigrant. Gjatë ceremonisë së dhurimit, njëri prej vëllezërve donatorë Astrit Poti shprehu dëshirën që kjo dhuratë i shërbejë banorëve të zonës. Ne si vëllezër e bëm të dhuratë, pavarësisht se ne kemi ikë vegjël nga këtu, por baba na ka marrë gjithmonë kontakt me vendlindjen dhe në çdo lloj rasti ne një gjendë keni qenë afër nesh, na keni përkra, ne na mirënjohës për këtë dhe menum që të bëjmë dhuratë këtë ambulancë. Takzoni, inshallah e përdoni për të mirë. E rekonstruktuar nga qeveria me pajisje të reja, Qendra Shëndetësore Bushtricës shërben qindra banorëve të zonës dhe me dhuratën e bërë së fundi nga dy vëllezërit Poti, pritet të vijë edhe më shumë në ndihmë këtij komuniteti.